Asnjëherë brenda Afro 4 viteve qeverisje, ekzekutivi nuk e bëri rishikimin e buxhetit. Pavarësisht kërkesës dhe nevojës për realokimin e mjeteve, qeveria nuk e bëri rishikimin e buxhetit as për vitin 2024. Kërkesë për rishikimin e buxhetit bën edhe Asociacioni i Komunave, sipas të cilëve do të ndikonte që disa projekte kapitale të përfundoheshin. Që ne vitin e ardhshëm kalojmë dikon minus dosta, parafërsisht dikon 4 milionë euro që duhet mi bërë borxh të këtij vitit, parasysh se kontratat i kemi në shumë me kompanitë, me operatorët ekonomikë dhe ne punë duhet mi kryjmë këtë vit, kështu që borxhet i bartën për vitin e ardhshëm. Sikur pas pasqësh që shem dorsta dhe qeveria u dashnë mi këshyrë këto punë. Pamundësinë e realizimit të shumë investimeve kapitale e kritikon edhe deputeti i partisë më të madhe opozitare PDK Ferhat Shala. Tashmë kemi një situatë ku mos realizimi projekte kapitale, mos realizimi disa investimeve substanciale për shtetin, do duhet pohar pse ka ndodhur kjo, si dhe si të veprohet tashë tutje. Megjithatë, nga partia në pushtet po arsyetohen që rishikimi i buxhetit nuk ishte i nevojshëm nga se nuk pati kërkesa. Përderisa besoj nuk është sjell, do të është menaxhuar konform planifikimit të buxhetit të miratuar në fund të vitit të kaluar. Prandaj tashmë ne presim vetëm buxhetin e ri për vitin 2025. Buxheti i Kosovës për vitin 2024 ishte 3.3 miliard euro, ndërkaq 31 tetori është data e fundit kur qeveria duhet ta miratojë buxhetin për vitin 2025. Rishikimi i buxhetit bëhet zakonisht në gjysmë vjetorin e dytë të vitit, derisa ofron mundësi për transfere nëpërmjet nën programeve dhe organizatave buxhetore.